Rita, përshëndetje, mirë se gjejmë. Përshëndetje, mirë se erdhët, kënaqësi. Së pari në këtë treg kaq të madh me nutricioniste, me dietologe, çfarë përfshin, çfarë është një dietologe dhe çfarë ekspertize kërkon, çfarë kualifikimesh kërkon që të jetë një dietologe e mirë? Në fakt po, tregu ka shumë, por të vërtet janë pak. Që do të thotë, për të qenë një dietolog nuk duhet të vetë quhesh, por duhet të arsimohesh në profilin e duhur. Pra, biologji molekulare është profili i parë i studimeve, më pas dietologjia aplikuar dhe shkencë ushqimi në Sapienza Rome dhe pastaj doktoratura. Është një degë e cila nuk përfundon kurrë. Pra, ti je gjithkohës në studim ashtu si kundër çdo fushë tjetër që është në pjesën e ushqimit apo të shëndetit. Se takon diferencës nutricionist dhe dietolog, tek nutricionisti ai mund të jetë i informuar në baza minimale apo mesatare, por ajo çfarë mund të bëjë është të japi këshilla mbi ushqyerjen dhe vlerat ushqimore të një ushqimi të caktuar. Ndërkohë dietologu së bashku me një ekip tjetër, sepse gjithmonë dietologjia është konsideruar multidisiplin, pra në qendër është pacienti dhe rreth tij janë dietologu, mjeku, psikologu e kështu me radhë, ai mund të zhvillojë dhe mund të përpilojë dieta ushqimore në varësi të sëmundjeve të ndryshme që ndoshta vijnë me recetë nga një mjek apo të diagnostikuara nga një mjek. E detyrueshme për të definuar dietën që i përket një individi është bërja e matjeve trupore, se ne pam si ushqehet, problemet që mund të ketë me shëndetin, analizat e gjakut, por si është ndërtuar trupi dhe e gjitha kjo bëhet nëpërmjet një aparature e cila quhet aparatura e analizës së kompozimit trupor. Ne mund ta shohim edhe bashk, aty është një paraqitje në formë grafike e masës muskulare, e masës diamore, e masës së ujit në trup dhe pastaj e shpërndarjes qoftë të muskujve, të kockave dhe të peshës diamore në të gjithë segmentet e trupit dhe pa diskutim që shihet trendi i vendosjes së dhjamit. Që do të thotë, ne mund të kemi një peshë diamore brenda kufive dhe parametrave normal, por kemi një tendencë, qoftë gjenetike apo prirje të sedentarizmit, të vendosur në barkë dhe anasjellta. Mund të kemi një sasi të lartë të masës së dhjamit në trup, por nuk rrezikojmë visceral. Pra, të gjitha këto në sy të lirë ne nuk mund t'i shohim dot, ndaj gjithmonë bëhet matja në aparat e cila nëpërmjet elektrodave bën kontaktin fizik me lëkurën e trupit, pra me shputat dhe me duart, në mënyrë që të na japi, po themi, të gjitha këto të dhëna. Çfarë është një ushqyerje e shëndetshme dhe çfarë parametra shkërkon? Cilët janë faktorët që ndikojnë në një ushqyerje të shëndetshme? Po, ushqyerja e shëndetshme është një ushqyerje që është e balancuar. Pra, unë në një pjatë më duhet patjetër të kem karbohidratet, për cilat gjithmonë është paragjykuar, demonizuar etj. Me radhë, por ne gjithmonë kur flasim për karbohidrate, i flasim cilësisë së tyre, pra këtyre komplekse, perime, të cilat përbën një pjesë të mirë të fibrave, mineraleve dhe vitaminave dhe po ashtu një protein që mund të jetë peshk, mund të jetë mish, vezë etj. Me radhë dhe e bashkëshoqëruar gjithmonë në një sallatë e cila ka shumë ngjyra. Sa më shumë ngjyra të ketë një pjatë, aq më shumë flet ajo për të na thënë se është e shëndetshme. Kështu që nëse nuk e vendosur një ylber në tavolinën tënde, nuk është je duke ushqyer shëndetshëm, por kjo duhet jetë në çdo vakt, sepse ti mund të hash vaktin e drekës kështu, por shmang mëngjesin, por shmang mesvaktet, shmang darkën etj. Me radhë. Për çfarë drejtohen njerëzit më shumë tek ty? Çfarë kërkesash kanë? Duke qenë që trumpetohet më shumë menaxhimi i peshës, njerëzit gjithmonë vinë, kam nevojë të dobësohem, kam nevojë të shëndoshem, unë i kërkoj mënyrën se si ai e ka stilin e vetë të jetuarit, problemet shëndetësore, historitë familjare me sëmundje të ndryshme dhe patjetër i bashkëshoqëroj kartelës një panel të analizave të gjakut, që sigurisht nëse i ka të kryera 3-6 muajt e fundit i marrim në referencë, nëse jo ja japim me recetë në mënyrë që ai ti kryej dhe ne të shohim nëse ka probleme apo jo. Dhe nuk kanë qenë të pakta rastet kur kanë vetëm për peshën dhe problemi pastaj nuk ka qenë më pesha, por ka qenë dislipidemia, diabeti, le të themi insulin rezistenca, që shumë njerëz nuk e vënë dot re etj. Pra, nëse do të kryesh vërtet punën e dietologut klinik, së pari duhet ta nisësh nga këtu. Pastaj pamja është prioritet, por në raste të tilla kur ne kemi një patologji të identifikuar, merremi me këtë si fillim dhe pastaj një rrugë të punë.
Hyrida, shpesh unë po shoh që njerëzit e diagnostikojnë veten ose vetë diagnostikohen me intoleranca të ndryshme ushqimore ose me alergji nga ushqime të ndryshme. Nga ndryshojnë alergjitë ushqimore nga intolerancat ushqimore dhe si mund të bëjmë ne një diagnostikim të mirë? Intoleranca është një situatë në cilën individi mund të lindë, mund të bëhet gjatë rrugës dhe mund të kthehet në gjendje normale, që do të thotë në intolerancë ne kemi mungesë të disa enzimave të caktuara, të cilat nuk shpërbashkojnë një sheqer apo një proteinë të caktuar. Ka teste të validuara shkencërisht që mund ta diagnostikojnë këtë në varësi të simptomave. Pra, nëse mua individi më jep simptoma të intolerancës ndaj glutenit, unë nuk kam pse jap bërjen e ekzaminimit të një paneli shumë të gjerë, se në fund të fundit 5 janë intolerancët e validuara shkencërisht. Kështu që unë jap transglutaminazën dhe shoh nëse është situata e vërtetë. Pra, nëse këto antitrupa janë më të lartë se vlera, patjetër konsideroj që individi ka intolerancë ndaj glutenit, por ama me kushtin që ai 2 javët e fundit ketë konsumuar gluten. Po ashtu edhe për laktozën bëhen ekzaminimi i provës së ngarkesës si kundër me sheqerin, bëhet testi frymarrjes etj. Dhe sa i takon alergjive, pastaj këtu nuk ka shaka, sepse nëse me intolerancë ne mund të konsumojmë një ushqim por reagimi i trupit nuk është i shpejtë, nuk ka simptoma dhe manifestime alarmante deri në shok anafilaktik, tek alergjia ushqimore ne kemi mungesë një proteaze të caktuar për një ushqim X. Dhe në këtë rast, dhe sasia më e vogël minimale në kontakt me organizmin mund të shkaktojë probleme gati deri në vdekje. Kështu që individët që janë alergjik nga një ushqim i caktuar janë alergjik gjithë jetën. Ndahen gjërat me intolerancë ndërmjet një dietë eliminimi dhe rifutjes graduale nëpërmjet enzimave dhe probiotikëve, ne mund të shkojmë në një status normal, me alergji nuk e kemi këtë shans. Kjo periudhë konsiston edhe me dyndjen në palestra, duke qenë se dhe pak muaj na ndajnë nga vera, të gjithë mundohemi që të ushtrohemi këtë periudhë për të dukur sa më mirë gjatë sezonit të verës. Si të kombinojmë një ushqyerje të shëndetshme bashkë me stërvitjen që të shohim një rezultat të mirë? Së pari është shumë e rëndësishme bërja e një konsulte, sepse normalisht në palestër do shpenzosh energji, por si do rikuperohet? Patjetër duke zëvendësuar, pra duke shtuar vaktet e tua, duke ruajtur ekuilibrin për secilën pjatë, por duke shtuar shpreshtësinë e ushqyerjes. Para aktivitetit fizik dhe pas aktivitetit fizik është shumë e rëndësishme që të konsumohet ushqim. Edhe pse shumë njerëz e bëjnë gabim të gjë, pra shkojnë në palestër pa konsumuar ushqim, nuk kuptojnë ende se në momentin që ti shkon në palestër, je duke shpenzuar energji. Por nga në momentin që ti nuk merr ushqim, je duke ja marrë trupit tënd. Pra unë gjithmonë përdor fjalën kredi ose borxh. Por nëse ti konsumon ushqim, sigurisht që trupi do shpërmbashkojë makronutrientët dhe do t'i përdor për energji dhe muskuli do të jetë i shëndetshëm. Por dallimi është që para aktivitetit fizik ne i referohemi ose le të themi fokusohemi më shumë në sasi më të lartë të karbohidrateve sesa të proteinave dhe ndryshe mbas aktivitetit fizik u fokusi rritet në sasi më të lartë të aminoacideve dhe proteinave dhe pastaj të karbohidrateve. Për 2 arsye. Për një arsye pak a shumë, por që ndryshon, përpara aktivitetit fizik ne kemi nevojë të kemi energji për të kryer procesin dhe patjetër të kemi dhe proteinë për të mos dëmtuar muskulin, kurse pas aktivitetit kemi nevojë për të rivendosur aminoacidet që u shpërmbashkuan gjatë, po themi, periudhës së stërvitjes dhe vendosin përsëri energjinë e munguar ose e shpenzuar, le të themi, në aktivitet fizik. Dhe gjithmonë përdoret një antioksidant ose në formën e frutave ose në një smoothie të caktuar. Një tjetër shqetësim i njerëzve gjithashtu është ajo mungesa e energjisë ose ajo lodhja që mund të na kapi her pas here, mungesa e energjisë për të bërë të gjitha aktivitetet tona gjatë ditës. Si mund ta balancojmë këtë me një ushqyerje të shëndetshme? Disa ushqime që mund na japin më shumë energji, të na bëjnë më energjik, të na heqin dhe atë ndjesinë e lodhjes ose të përgjumjes që mund të kemi gjatë gjithë ditës. Së pari duhet të identifikuar arsyeja pse, sepse ndoshta individi është duke ushqyer mjaftueshëm mirë, por ka një problem tjetër që mund të jetë anemia, që jo gjithmonë varet nga keq ushqyerja, që mund të jetë tiroidja, që jo gjithmonë varet nga keq ushqyerja, dhe mund të jetë faktorë të tjerë të problemeve autoimune që mund të shkaktojnë rënjë të rezistencës, apo ndoshta mund të kemi një problem disbioze, pra prishje të ekuilibrit të mikroflorës intestinale, ato mikrobet për cilat ne na duhen patjetër për të qenë të shëndetshëm, dhe pastaj nëse gjitha këto shkojnë mirë, atëherë identifikohet lloji i regjimit ushqimor që jemi duke ndjekur. Dhe nuk ka ushqime që të dobësojnë,
ushqime që të bëjnë mirë, ushqime që të bëjnë keq apo ushqime që të shëndoshin, por ka një ekuilibër dhe një regjim të caktuar për secilën situatë. Dhe në rastin e individëve që kanë humbur, po themi, energjinë, le t'i referojnë disi më shumë ushqimeve të cilat janë të pasur me B12, pra kryesisht frutave të pyllit, manafera, boronica e kështu me radhë, të ushqehen me perime gjete gjelbërta, të bashkëshoqërojnë vitaminën C, të konsumojnë kolagjenin dhe patjetër të marrin detoksifikues, por kujdes dhe me këto terma, sepse nuk jam duke folur këtu për dieta detox, të cilat nuk ekzistojnë përveç se në botën e marketingut, dhe patjetër konsumi i algave, si kundër është për shembull spirulina. Sigurisht në tregun shqiptar ka spirulinë në formën e kapsulave, të pluhurit apo të tabletave, por unë kam preferuar ta sjell pak më ndryshe për të gjithë, sepse ka një aromë jo të këndshme dhe kam preferuar të prodhoj nga Probioma, normalisht që është firma e cila është e lëngshme. Pra vjen me një aromë mente organike, pra nuk jo nga këto mente në formën e esencave, dhe sigurisht është të praktike sepse ne mbajmë para se shkojmë palestër, në punë kudo, dhe ka një aromë freskie dhe kështu që në të njëjtën kohë marrim edhe gjithë nutrientët që përmban vetë spirulina, por nuk na bëhet e bezdishme për hir të aromës. Cilat janë mitet më të zakonshme që janë të lidhura me ushqimin? Ka shumë në fakt, një ndër këto është nuk e ha bukën fare absolutisht për kaq kohë. Sigurisht që buka nuk të shëndosh nëse ti ruan një balancë, një ekuilibër të karbohidrateve të nevojshme, përkundrazi, buka është shumë e pasur me fibra, një ndër ushqyesit kryesor të mikrobiomës, një ndër rregullatorët kryesor të diabetit, një rregullator kryesor i kolesterolit dhe patjetër i ndjesisë së ngopjes. Po ashtu na ofron vitaminën B, acidin folik, të cilët janë shumë të rëndësishëm për individët të gjithë pa diskutim. Një tjetër është personat me tiroide nuk duhet konsumojnë familjen krucifere, për shembull brokoli, lule lakre kështu me radhë. E vërteta është që ekziston tek brokoli, lule lakre dhe gjithë familja e tyre disa goitrogen, pra disa elementë të cilët ndikojnë në mënyrën se si jodi metabolizohet apo menaxhohet në trup. Por këto goitrogen në temperatura të larta e humbasin veprimtarinë e tyre dhe nëse për një individ të thjeshtë, nuk them brokoli lëre 3 minuta në ujë të vluar, tek një individ me Hashimoto, Graves apo të tjera sëmundje autoimune të tiroides, unë them lëre 7 minuta. Pra ne mund ta shijojmë. Sigurisht mund të humbasin një pjesë e vitaminave jo rezistente ndaj temperaturave, por mund të zëvendësojmë me ushqime të tjera dhe ky nuk është problem. Tash proteina do të thotë vetëm mish. Në fakt jo. Vërtet ne tek mishi marrim proteina me biovlefshmëritë e lartë, sepse janë të gjithë 9 aminoacidet esencial, por edhe te bimët ne mund të marrim një proteinë me biovlefshmëritë e lartë nëse bëjmë një kombinim të duhur. Sigurisht që bimët nuk i përmbajnë të 9 aminoacidet, por nëse ne bëjmë kombinimin e një drithi me një bishtaj, ne arrim të marrim dhe të sintetizojmë një proteinë të nivelit shtazor. Për shembull, ha spinaq se merr shumë hekur. Hekuri dhe mos ha mish sepse të dëmton. Sigurisht dhe këtu gjella me kripe, kripa me karar, që do të thotë tek mishin e vërtet kemi probleme që lidhen me kolesterolin e tjerë, por flasim për gramatura të pranueshme dhe të asimilueshme, dhe sa i takon hekurit në produktet shtazore, hekuri është në formën hem. Pra trupi e përthis më shpejt, kurse në produktet bimore hekuri është në formën jo hem, trupi e ka më të vështirë ta përthith. Por çfarë mund të bëjmë ne, edhe nëse nuk e duam ta ham mishin, përdorim një kombinim me vitamin C. Pra duke shtuar limon, sheg apo diçka tjetër, ne arrim të përthithim hekurin nga produkti jo hem. Pastaj mitet të tjera, diabetikët nuk duhet të bëjnë shumë aktivitet fizik dhe nuk duhet të hanë ëmbëlsira apo bukë. Absolutisht jo, diabetikët patjetër e kanë të rekomanduar në mënyrë të padiskutueshme aktivitetin fizik, i vetmi kusht është fakti i të bërit matjen e nivelit të sheqerit në gjak para aktivitetit fizik, sepse ndoshta mund të jetë i ulët dhe mund të bëjë një hipoglicemi gjatë aktivitetit, sepse këtë rol ka dhe vetë ecja apo kryerja e aktivitetit, por nëse është i lartë, sigurisht me bërjen e aktivitetit mund të menaxhohet, ose nëse është në vlera ekstreme, sigurisht është momenti për të marrë pilulën apo injeksionin nëse janë me insulinë. Dhe së fundmi shohim shumë njerëz të cilët thonë unë nuk ha shumë, nuk konsumoj shumë ushqim, por prap nuk bie dot nga pesha. Çfarë do t'ju rekomandoje në këtë rast? Së pari do t'ju rekomandoja të rregullonin ekuilibrin e të ushqyerit, sepse të konsumosh pak, kjo domosdoshmërisht duhet të sjellë si feedback menaxhimin e peshës, përkundrazi. Në momentin që ne ushqehemi pak, fillojmë të ulim vlerat e metabolizmit bazal. Dhe sigurisht që ky fundit e ka më lehtë pastaj
të vendosi dhe depozitoj djamë se sa le të themi të djegi atë. Kështu që unë në këto raste rekomandoj ushqyrjen me orare më të afërta, për shembull mëngjesi, mesvakti parë, dreka, mesvakti dytë, darka, dhe sigurisht nëse do bëhet aktiviteti fizik që është ideale në këto raste, është edhe ky konsumi i snekut para apo pas. Çfarë duhet të them me këtë? Rrisni shpeshtsinë dhe frekuencën e ushqyerjes në mënyrë që metabolizmi të fillojë të marrë veten. Yrita, të falenderoj që ishe pjesë e Bordos dhe që ndajve të gjitha këto këshillat. Kënaqësi edhe për mua.